Challenges. Drecën e Homer Rena, yeah. Hantir e Ungina. Shumë isho se si djersite, ja unë vetë Ungina. Marketing. Faleminderit. Pas ti blokut marketingut jemi kthy edhe një herë në prallë me Tupan, un pak me vonesë ju tham sonte mirëmbrëma. E fillu me një këngë për Kekun. Keku ka fillu me rrit çmimet
tash prej dje par dje për shpenzim të energjisë elektrike, ishalla e ngejnë komën zhak, jo veç e rrisin çmimin, por rrisin edhe prodhimin. Prallme të pan, ja ka nisë. Eftojmë aspare, Fedin me nga kalzu se shkaj ka ndodhë. Fedi! Qa kome t'kallzu, mirë për mu e keq për shoqni. O, adin kifar Fadili, jo Fadil Vokri, po Fadil Berisha, fotografi. Po? Pre pika i rofta zot. Para menaj, ishkom pa mërziti dit fërë, diqka fërë, adin, që këtu manikenet, adin e kishin palion, e i mërzit shem qohet e hen internet. E te qeli internetin. Qelet interneti, veç të prek me një herë, 2W-ja, edhe i W, pik, vala mala, pik net, o qelet sajti, o si qela, o si djela që din me shëndrit, e ti del feridja në bal. Qka me pa? O zët, o zët. Veç bo një herë. O zët. Pak ka bo. Hej, mëre zët. Pa e mire të ka kja qik. Pa e të rash. Pa e bardh. Po e gatë, ja, se m'ka pa, vish për që tujtë m'ka pa. O, valon, qka është mas interesant, ti s'di ku i kish marrë numën e telefonit. Nuk di a i kish marrë pi Sofie, a pi Mafie. Po me rëndësi m'ka thirë mu, qa e është me rëndësi. E të më thirën telefonit ma bon. O, i feri, dhe thash ho. Tha, a i e kam gjithë, thash jo. Tha dënë me ardhë me shpetu shpirt. Tha shpon jem qaja që shpetaj. Tha hajde motër me defilu. I u thash me kon jem ka bisedaj, tha me Fadilin. Tha shë ku, tha në Paris. Hej, mërë zot pikëzimit madhë, zdisha qa po bëj. E ti kom ledhë krejt shëshnin. O t'jem shku, o t'jem shku, o ndash t'jem shku. Nis niq, ndash në libe niq, e ti jem nal direkt në deqan. E ti kom ledh shoqnin, thash oj shoqa dini qa kotëre. Ato he, thash më ka thirë Fadilin Paris. Tha qka Parisi, ta është hotela, motela, kafa, qajtora. Thash jo, mori qajni të thonë Parisi është i Parizavt. 100% qytet, bile maj madhë se peja ish. Le tjerat, e të shkova në Paris. E si të mpon, janë isë më mjapsh për blime. Plot. Në një, të ma kanë dhonish për blim të fort. Ta që din me recitu fort mirë. E të kom marë. Tjetërin qmim, ta që hanë buk pak. Tjetërin që mi më tha që i gron kjerit me pak benzin. Tjetërin që mi më dhan, s'ma dhan heq. O, zëti madhe. Këtë që të qmime që i ka i përmen, sa është të vërtet? Sa të besa i zhvalon. Dë më më thonë, që i ka rënë? Pa një dekom drejt me rajtë edhe onë e sa dita rënë dhe. Jëmë përbal me gjikoten. A për del jashtë? A po dal jashtë? Po? Po desa dhe Fadili kërë bëjke nërvazëm që t'ke për jashtë. Shka një mësu krejtë më qitë për jashtë në dal vetë? Qërë i herë? E thirim dadin e lhem. Hadë dadë! Thank you.
Mërë djelem, pas mut jam, ha. Se do atë, ku po të dham? Po më dhem këtu, edhe në shpe po më dhem. Po qka ka të dham, oj do atë? O, pash aty, djelem, me më dhim të mu, po. Qka po më dhem, s'pe diveç, cëk, diqka ka më dhem. Hem kujtu e cenja ka lume një prili. Qëna sa bohle, kur këqyri burri shukris me mu ishko në krevet. E, dhash, ku e pas në bokit farë se vopi që më pas ka gjithë mu kje e mirë këto. Që, një buke dhëndë burri shukris në krevet. Nga ta vesh kur të dollë shukria pi mas krevetit, ma ka bo, a, prili, li, tha e njeme, tha se t'kina rej, tha ka flejt me mu veç se kina bo, edhe me trajt për një prill. E shukri. E haxhus, këthash, për qysh, thash, ti mund pleçni me ma shti burin e hujnë krevet, për qysh më pleçni me ma hup ti mund më rolin, e pasha zëti, për qita që ma ke boti, pa e kalzu ta hirit, edhe thmive që i kom bot, te i dëmdhej që tash ma i vëgli nuk e loa dhe gjoki diri ngu ka mu bo. Kër t'ja ka nisa e të kojt, e shukri, e i lheme, tha, por zëti, mës ma bë, tha, që tohen, mës ju kalzë, tha, më falë që ta kom hup më rolin, e ti loqa shtu një një sahat me kojt, t'knosh, na unë e tu i këqyr, mas një sahat i mergjina. Thash, a, prili, li, thash, ja ku mbo edhe në juve, thash, s'ma ke mor më rolin, se n'ska më rral heq. Ti ka ordhin natit, e ka ko burrin e vetë për dyre, tu shkuet mu ka këthy, tha. Qërë që pëtëm, tha, elheme për qëto, tha, që ma ke bote, tha, kur, s'ka me ta arru edhe pa ta këthy se lo. Ku dreja, thirt, se i vike mira soj kur ma boni mu, bili bica ti. Kujtej ka e që peqen elhemen nër spece e pek dhe pa hongër spece, ha? Qeti, hajde dhe. Dhe, mësë si a fut, se duhet më thonë në qënë me pijuj e le pa pijuj. Ja, prili le edhe ti pasha dordin, ha? Se e ti që të më shtanë shumë a fyre, e që kështu të kalzu djelem. Po, ljëp ta hirin s'ko, ljëp ta hirin s'ko, e ta hirin s'ko, e ta hirin në kjeton, ty ben mësë shkërkon, thash. Mëre, mësë shku edhe i me a bo shukris atje sërpriz që shma boni aje mu me burrin e vetë në këton. Për të të nëse kë burri jam nuk din bas mirë me lujtë aprilili, kë i hipër i me e valoj, djallem. Tybe. Na, ta, ves, kur të mu ka vizatu hëp, ta hiri qëto me shishë ndorët, ma ka lullë vëp, në rëpët kres, mu e dë balajës në tukë. Dhe daki ka mu e me të lekë. Pe që i lisyt, pe shë që të tahiri nuk eshke, reagi për djoli jemi modhe që të hingërizke, dëmë dhejtë e maj vëgle që tash, u keshin me muë. Ashtë tahir që stërë more me mamë shush ishe në krye, veç ma ka bo, tha, aprili, lel, heme, tha, s'kesh ishe po ke blak. Tha, shi Allah i lekqyre dhe i armatur ngull ma muë, qëre i here. Po, edhe ti, djelem, na, ta, pe këshyri vetën, qëllë isha kanë vazë bo. Tha, shra gje pa më loge me ujë nona, tha, jo, aprili, le, tha, se nuk loga me ujë, po ta ktheva qërben që ke marue. Po shkajt e pasqyria, qështu kështu ti e pasqyria, po këqyna të shaka vërdis më rëdja lem. Me pak biber, orez të zjer, pak hudhër të shtypër edhe solës dë motësh. Thash Allah hile, a moj thash servina one, thash me pak rasaj edhe në temperaturë shpëretit me dru. Edhe, na ta, thash shkëtlohna të sudoperi, mas isha qyshesha me qërpë, moj të sudoperi, së më dzike sudoperi. Tha shë lheme, këpreke kry, sepse e ka vërdistit në gjere nuk je. Këthena në banjo me hje mullovë, me shampën të në vese, i njëra me më hjek, i thënë që ati të vëglit. O, djoli jam, thash, bimë teshet në unë të banjo. Hjo në lona, kur këshyri si në teshet. O, me lënë, ku me ke lënë mëre teshet? Kër ma ka bëhej në në aprilile, thas ti këmpru ty, dha pa i këmqut dhe të shukris. Hajde dhe. Tybe në më se po ta gollë që me ta në banjo edhem, po më vikej noti sa ta shukris më shojnë të linat e shkurta, djelem. Mi se janë dë vjetra edhe pak mi ka paso në një mi krejt bira, bira mi ka pas botive. Edhe mi në gjyhin se që këni e naj në unën e djetë i kanë dë arusha pëmbe. A përbërnë mi ndryshe se i kanë në unën e shmajt, të kalë tërta i kanë. Në varet, bëvash një ta i jëtë i ka. Së pëmbe sa një, i ka edhe burri shukris, i ka edhe hashimi e mafis, i ka edhe mërsili, pa. Pa, loj. E ku pidi për burën e shukrisht? A, ju ka pas shky kërita, më ka pas tirë me alo. E për mërselin ku pidi? E, atere mu ka pas shky mu kërita. Valha shumë je ka vetë, breti djallem. Pa, përse që s'pë du me t'kallzue? E, që kështu kallzue? Po, me të në banjone? Thash, edhe pa gjumë. E, thash e lheme, type në hongër e ti që atë prililin e senës t'kallume, thash pa... Ki me nej që të derit bohet dë prili, e të rriju në qatë të mbanja. As flejt, as kur gjëtë të tërlova pa gjumë, thash po ne
Pagjum se bagjum, bilet që jona t'gatujna i se n'thin moxhe. T'ju bëj diçka t'nzej, te marej e to me orez, me kaqika, te vlej një sup, te zit, mirë, t'u vluqa, shto te kthej, sëfrën, t'i thrasmin, u në gjen krejta ta, t'jaf që supën, t'u vluqa, shto t'ma kapota hiri, tha, e leha me shkëmi ma i lukë. Unë jem shku me mor lukën, e ragipi jem, ku qka shqift e lehaj, te ka mor supën e te ka shti në shite. Si t'vi unë e hap t'u ngja, të thash, e shpërthej vulkoni Vezufit belivalohit. T'ma ka bo, ragipi, tha, aprilili, non, thas është vulkoni, tha, po, supa. Tash suba po, thash po, unë përvlëva non. E ty be. Ani do, ani se i pas këtë hajgore të rrezikshme, jo. Shko te doktori. Ku me shku te doktori, a djalem? Se ata mbojnë operacion muaj, kur të më delpia ma bojnë edhe ata. Aprilili, dada e lehe me belivalojt, s'ta kina hjek djegmit, për ta kina hjek veshken. Se ans për desh edhe ti djalem. Vazhdoj me gullën. Hajde gullë. Mirë mbrëma shikues të nderuar, po japim kronikën e bardhë. Sot, në magistralën Prishtinë Hamam i Hyrës, ka ndodhur një aksident. Një kerri kalit me kali, edhe me drosat zeza, tabelat 429 patku 730 ka goditur një pelë këmbësore. Një siti e pelave të policis për i vazhdon hetimet. Ndërsa pasojat do të zbulohen pas 9 muajve. 2. Si pas raportit të policis, djen në spitalin e Prishtinës kanë ndodhur një rast jashtëzakonshëm. Mjekët e kanë shnosh një pacient. Pra, policia po i vazhdon hetimet. 3. Policia ka arrestuar një të dyshimt të moshës rreth 5 vjeçare. Policia më pas ka bastisur shtëpin e të arrestuarit, ku ka gjetur një sasi të konsiderueshme të municionit. Dhe me thonë, një alti me ujë, një me stëruj, tri altia me ruza, hopa. Pra me urdhër të prokurorit, fëmijës i është ndërruar pampers dhe hetimet po vazhdojnë. 4. Sot në polici një gjelë, qafë colak, ka raportuar se i ka humbur e dashura e ti pula. E moshës rrath 3 vjeqare, 4.2 kg, policia ka dal me një herë të nesërme në vendin e gjarjes dhe ka gjetur pulën në një tengjere. Dërsa lidhur me rastin është konfiskuar një kaqik i pulës për autopsi. Pra, policia e Kosovës në tregun e Prishtinës ka arrestuar një qytetar në ndyshimin se pëshiste lëndë narkotike. I arrestuari është dërguar me një herë në polici, ndërsa mali i shitur është vërtetuar se është mili kalamuqit. Pra, në njërë, policia e Kosovës ditëve të fundit ka mbetur pa punë. Mirë po, policia po i vazhdon hetimet se me zbulu pse ura puna. Sura puna, e të rëllavit, sura, të ape shë cilkapori, u me të shi dhe bloka cilkaporit, të rëllavit. Që e punë, sa dushko, pra në nështot. Një femër e moshës rrethe 20 vjeqare, është grabitur nga i dashur i saj. Prindërit e vajzës ka njëftuar policin, se kanë pas qef me bo kana gjegjë. Bravo. Policia ka shku me njëherë në shtëpin e të dashurit dhe ja ka ndërguar një kilë shqeqer edhe ja ka mbo për ajrë martesën. Me një kilë shqeqer. Në ndyshimin e marje sërë shfetit, mësuesi nga nxënësi, policia e Kosovës më datën 30 mars ka kontrolluar një mësues dhe në gjep janë gjetur 20 cent. Policia
ka arrestuar mësuesin në ndyshimin. Qysh kanë mujtë me metë mësuesit 20 cent në fund të mujit? Pra, dhem kronikën e bardhë pa që faqën e zezë. Që bekte. Gulla bardhë bilurë, shkoj me lullin e vëcër. Hale. Falemdire, qka? Hajtë se mërvesh ma vunë qka. Olen, e nxeti shukën din faqe 37? Po, nxë. Nxë, amomin nxë. Askush nuk e nje shukën din faqe 37? As shoqe që për ati lozin nuk e njohin. Ma mirë me thonë, e njohin. Po qysh dhe njohin e valen që s'ko femni që s'ju ka për atjil ka njerë. Këthena. Ma mirë ju ka thonë, e njohin, po ato kalojnë me frajerat vetë për interesit vetë. E shoku im faqe 37, ishe qënë për interesit vetë, me inëzohin vetë. Ej, ako po, kjo është tregimi lullit vëcër, kjo është tregimi jetë. Ja, nuk ka ma. Se nuk ka ma, s'ma më pëlqenë, s'ka ditë mi gjeni më shkru mu. Ja, që sa palidhe, që palogjika shkru, askusht nuk e njehë lullin, renë. Krejt të mëzojnë. Bile dhe policia të mëzojnë të vëzit pale e shpesh. Zhabre, qëre, për shambull aja tjetra. Këta, masina pëthojnë, s'pëleqe në rinia, ku me lidzu? Së janë atraktive në gjarës, që mi interesant. Këtë libra ti kena, ja desëmurije, ja në rehen, ja të përbuzën, gjithë me kojtë, si firma turki kena librat. A nuk është ma mirë për shambull kjo? O, si nuk e kam një grusht fort, e ti bi mund zemër malit që s'pëson, a nuk ishkon ma mirë qështë e kombone? Qështë? Qështë më t'kazi? Qështë do pak rrinë? Ojo, si nuk e kam një kulet fort, e ti nëziri 500 euro, gjuj pak si isha 4 muna, ti nëziri dhe 500 dira, qau gjuj bendit i blinë, 1.000 litra rakit, pjov në buna druqja, nisi me pje, me shoti, me s'ti ju, buhar t'i kom i kip! Po, nështu. Po, nuk bo nështu. E, jo, e di unë që zbën, zbën se s'kam pare. Se ti kisha pas pare, ta kisha fut ty 500 euro ftyrës, kish bo edhe mirë. Po që ta valon, këthejnë në tregim apet. Hadë. E, mërë shoku im, se gjithkush ka shoqët e veta, ashtu edhe shoku im, faqe 37, ka qef mi pas shoqët e veta. Ashtu edhe fëmijet, po valon se valoj, qëre, ju më prish fëmija, s'ka më fëmi, jo valoj, këtë do njërzit vezhin. U prish dhjeja. E, mëre shoko im faqe 37. Shumë heret ke fillu mi këshyrë femën për seriosisht. O, papak, nga se ti e rije, se ti ndosajnë, nga ti ka zin lulli. Qërë gjojën një për avantur, këna që në ditë se martu e shbëllë! Valla i gruja për hunë shkë me dollë, nga mu! Këta unë të regjim. A, po. Kur shoko im faqe 37, hynë në bërë të fakultetit, aty ku ka femna, buza i qeshet ka pak. Edhe ndë njerës, ja bën me suj ka pak. Po asë njerës nuk ja thët asë një fjallë, si me kun, pa po këj njerë. O që është që thëtë të valon se ma pesë nuk o kërvi o thëtë budalica, ku me dhe është që i katë mas një këto? Eh, nese, a i vazhdon me hecë, deri qëkon të caku i vetë. Se këti i ladikës valon, këti i papokut ju ka bo marak, ajo që i ka që punon në administratë fakultet, kolët masojna! Eh, aty të deri a fakultetit e administrata është caku i vetë. Se, që aty punon e ajo shoqe vetë. Mështetet për muri shoko i në faqe 37, grushtat e vegjel, është në përgjepa, janis me lakot ka pak, edhe thot vetë me veti.
Eu, si nuk e kam asni qenë në gjep me firki qikën, më t'ja qitë një kafe e me dalë me te. Aje qika vesh ko t'ja këtën ajo. Po lëjë barë që pa pak se përgzisa një kërkësi nalë. Pa pak. Po, a pëshe valon, a pëshe, pa pare, a pët zbon. Këthina në tregjim, a pët. Shoku im, kur eshe, ndoj shok të vetin, besa shoku tim faqe 37, vëmendjen, ja të rjekin, mësë shumë ti, femrat e do shokve ti. Që? Këko ka pësh? Këko ka la për mune? Pari me ndo valon, si kur tash une, ti, nese, hajt. Ej, fol. Fol me se len gjysht. Po që jo vale më... Si tash ti mu që me lip mizenin. Pa nuk shka në burë. Ja ber. Shoko i në faqe 37. Kur e shen do një shok me femën, i afrohet. Jo që di shka. Vesh mi thonë asoj femën e shokot, që bëna i shosha në esen pas di shka për më. I kujtohet që... Krejt shokët e ti kanë shoqe. Për një moment i bjen dërmen që kësë s'ka shoqe. S'ka kërë. S'ka pare. A kipa pako s'pas ka kush jo? Kipa di avgjiko ka? Këta unë të regim. Ha, po këta unë të regim. Okej. Okay. Kër shokët i shokët i në faqe 37, shkon me femre në vetë. Qka bu në shokët i në faqe 37? Qako me bu valon këqyre një tjetër si qenin iq? Kër shkojnë ata? Shoku im faqe 37, kthehet prap të cakoj vet. Do me thonë, të administrata në fakultet, të i del, dekani fakultet, të rrit, të qka, të e sa ka qenë që ati kretë e mitë. Shoku im... A kyve të regimi, lullë se e ki knaqë që tash? Ja, halo ko! Hajtë që t'ka zi jo venashmi. E, a shkon t'e premte, ha? Po. Po shkoj pe... Po shkoj pe marat atë papokën peqes në sprej, në ashtë anë jarok në eksen se hitë zërka din. Pini maj pak. Eftojmë taksistin ton shumë aherë. Hajde shumë. Valen, qka i një mira për lodhë një asinë. He, me valen, be, maloku. Edhe juve publik, unala dje me vetën për menona, po, sfiqiru, thash, që sa vitë që tu në mision, a kum kalzu në herë në isen, që se kum përzi edhe ismet biberin. Ha, valen? Më sa më kujtohet mu i ju. Ha, bash, edhe mu s'mu kujtek e saj, për që ata o biber, apo më besën i saj, si biberë, s'ka qërbë ku nuk gjinët ismeti. A më nëse e bën edhe, e bën qesh me be pa ismetin, saj të regimi se ko lezetin pa ismetin aty. E duat pes. O, valen maluku, pëti nuk e di, a dini vërtu që ismet për ismet biberin, pashat, madhin, t'lumin, jeloj, perenin, me thonë, qka me bo për ismetin, topit i dalë për para, dang, edhe mbroj gollin. Normalisht se e kom shok, e duat pes, pa s'ko me pa i pis jam gjallë një ismetin, nuk di nëjë sen që ku mbo, pa, që ku mbo, une që s'ko një ismetin, e një mëre, për ndjepe një fsha, ndjepe moj me një ismetin, une. Po, a i majri se ti është? Jo, më së është majri se une, më që jemi, jo, më pëllu, une ndjepjim konë kur i mi taku atë. Bile më kujtojtë kur më pa të zgatë dore një ismetin, më po, tha, ismeti, une jepa zorë, tha, që s'kja, si jetë mi po dur t'lidhë në lullak, që shme ta zgatë dore, s'po më i me t'pol, veç shumë i abona. E valen se nona jam edhe nona ismetit që shpi bjen, në jënë konë, teshat me një vigi kanë tërë. Kështë, do me thonë, këj shike, edhe e kam bo, kështu men, e kam bo plan që për një dit, me metë shtatë zonë, me nonën tem edhe nona ismetit. E realisht, ma mirë me thonë, për një notë me metë shtatë zonë, nona thona. Edhe mirë, i kur kemi lindë, na kemi lindë, edhe ditë lindin e kemi për një dit. E, mërë valen, pasha zotin në mëdhimet ismet biberi. Se e du, be atë pes, e du, pasha zotin. Se ajo nona ismetit e ka posë fërë dërën e ronë të përkune. Ku, a i sukon qashtu që s'ki kërë lindë. Po unë e di vetë se më patroni herë më më përkun nona ismetit, o kërë janisi më përkun, o burë thash, në nëjnaj tërmeta, ura, ua, ua, u dhe shumë shkun ke që gha, zibes, unë në në qështë të pihit më rikë atje, unë po bici tash, dhe po bici tash.
E që ta më dhime t'i shkreti se ai nuk u konë qashtu, po t'u e për kumfort e që ta dy kokra men që kam pos, ja kanë qitë. O shku pasht, se sot zgudze me hyp në anije. Valoja e që mollin e djepit, kështu veç djepi madhë, thot gjithë. Gjithë e kam jetë, a më më dhimet bese, valoj, jeta bese, vetë si jetë që ka sjellu, o valo nu. Shumë ka hek e smitë. E pëse shumë i ka hek? Po qysh me, pëse, pa i veç pi me e shka ka hek bëll, po rritën ja kum datë e re. Myte këm të re që s'kinë, pët se lasha mre më zhvillu njerë nuk e lasha, dhe ata me orare resha. Po po, jo veç hajta re, ja, në veçin të shpia, vile se bisha me flajt ma heret, veçin shka kjetur o ma heret, ishe shu që këm mu qunestra heret me rej smetin. Po po, qashtu, a më dhe ati, edhe ja ka pas kry që s'ki qashtu. Vike pare me se ja lip ke trupi, ma u pat mësu të re, s'muj ke më duru e ardhke në bërtemin me qëllim gjuj ke gurgji, veç me dal me rehun ato. A mo qej ti valëm bej maluku, më ma prek, dikush, i smetin veç e loj, në gjak e loj. Jo, po, si të smoj me dhuru se ju mësu zërë të e rrih vetë. Edhe edhe dora shokit nuk s'jel keq, ata e mysin, ata ku me di qka i bojnë atë. E si smoj, bre, nuk mëj vetë. A valëm bej maluku, që mëron men, me gju gurin, njeri, si smet, biberi, më strehet menja. Pse ta rok, njeri vremqin në 500 metra largë, që qof me si pëllat qka gurzit hëllë që në konë, veç i smet e roke. Ka, ka. Edhe ata jo me myt, po si rrugë kështë rrugurin në ka qepe rrugë, tang, vrës i vërtesh, në toke qitke. Vesh me morë pak me lutë e qëshmi, po thangë me për du, atë pjesë me valdojnë. Vesh kalëzëm dhe shka shumë i se s'po të kuptoj sonte, shka ki kështu që e të fol mirë, seft e të fol mirë po i smetit. O, di që Allah, s'po mëj me dërumosu që ka shumë ka babarki, që një avë ditë se këm po i smetit. Besëm që jetan më kanolin, pa uzë më kanolin, frimë së më përmarë, pësë mëjnë me jetu pa to, s'ka me ka në rehi, s'ka me ka shohna, s'ka me ka përlohna, s'ka me ka shtina me kire, besëm pëse më dhime, tismet, biberi, qikaq, met, nuk e kësha mo. Ama, po më do këtë valen e kalëshu Kosovën, ndika u ikë jashtë Kosovës, se të jetë së të bëmë pa to, në falë, a, këshyre që kemi qenë edhe jashtë, për me në jashtë Kosovës. Normal. Këshyret jashtë Kosovës, se i kum përgadit disa vargje për ismet biberin. Disa fjallë sinqirta nga thelësia zemrës. Për fillemisht me një kongë, me sigurit dhe gjithë e dini inin. Titullohë, tohë, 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 nalja e hën që s'kise më shastrisi. Shumë kongë këtë botë janë kongë, shumë kongë për dashni janë, por unë këte këndoj për një shok që kam pas i cilim gjindet ljarkë. Por unë këte këndoj për një shok që kam pas i cilim gjindet ljarkë. A valë. Për ty. Qyski! Ca pika shi ju ranë mi shëfesh ajbe. E befa s'pa ditë gjonë për ty që është ndjeva malë. Nuk jetaj madë dytë me një qytetë. Rallë shihemi. Ku sa rallë. Edhe një dhenje bacit rrushë që mu kujtu atë dje për dreqë. Që dhe i ke, kejtë bëta është një nënonë, a i smeti e shumë i në veqë. O, Ismet, ti kur të jesh mërzitur shumë, në garajsh timen më kërka. Atje të pënu diçka e mënë, me një qelë sa pështraf që gërdar. Ti mjaftën që kërën veç pak një këta shviratësh, u me një herun dhe të dalë dhe të dhe pasteje. I bësjeshër si dikur, si kur ushtyshmi na me kërë. E u dhe në dalë dhe të dhe pasteje. E të thëmë ku ha mami një që një mujsh të këmë pa që s'ki. Mythe, o, Ismet, oj, që s'ki, e janë Kosovë, se shumin këtë e ki. Të pret taksit, të pret shpia, të pret që maherë që s'kia. Ufa, oj, Smet, amën, ja këthev, ja kalëzëm se përveç atje ku je se marova. Uhë, këmëre mu ka bo Kosova, që beson jasë petrol kompani pa ty shkova. Ju falim deret edhe pe juve kisha dasht një përkrahje morale, kush ka ka mundësi me brëhërit mas meje, Ismet, ti ku je, kejtë Kosovën këtu e ke, Ismet, ti ku je, kejtë Kosovën këtu e ke.
Falimnes, falimnes, si pe doni dhimten me mu, edhe kësha bo apel kejt njerëzve edhe këtu edhe jashtë, mrena në kamerat, te televizorat, ku jënë, mërë si jep një shëshnin, mërë si jep një runi si sy të balit, se shëshni, aj që pa shëshni, si pa veshë, pa sy, pa hitës bën. Edhe ju kisha lut edhe një lutjet vetme, amën, zamën, qati shtetit, ku aj smeti, aty, mërë si jep një azili smetit, se mërë një qaf, mërë si jep një letrat, kur qysh, mërë si jep një. Hey. Kesh të të besu, valoj, për pak dhe shtash. Më si të rajt edhe ti për një prerë. Kësh? Pa jo, me që s'ki pa unë s'raj, ku rajnë kej gjinja qa ditët. S'ku pe gjoj pa qa ditë me rajt, me s'm shashtresni. O hej, eftojmë Sofin. Lëvni. Qishka arke kë, kë, mës mi besu e as njëri as veti se qishka arke kë. Pesha familjen për. A i thënë leja një fjallë të mirë dikuj, a i t'jallë një fjallë të mirë, a i qëtë për minatit t'i fu dytë këqia. Ta i t'i për dytë më t'ja, se shke veti. Po ta m'ja viru e se ditën e rranë dhe këta një prillin për s'pjavur e i heq. A i qa kim ja uru e shqiptohë në rranë ca ena. Për që qëtë njëri me 17, 10 urë të rranë, me njës ta mezë. Ja. A i erda kise për pa qatë penzi për ti, benjeve, sa me ikë peri javë. E, shpirt, shpirt! A, bo qaj penzien. Alo, s'ka në ardhë. Dush më pujtë dhe pak. A një pekshyri që të fëdrafi sa në mirë ka ndollë, ta djenë kajtë jenë. O, zëtruna. Që që ka emrin me thirë që? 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 Ka dam, jo, dë, njo, dë, njo, dë. Që? Që bo, që bo? Pe. Pavarësia. Jo, bre, pe. Policia. Ku? Që bo, o, këthev, që që ka? Se, o, ti, hajde me këtu. Pe. Penzioni. On të e kime se luj. Më të arroz që plak të kalzej. On të e kam. Fal. Nothing. Qu të me jemë, qëta po? Qu hëmë Sali Saplini, jam nga fshati Lipjan, komuna Lipjanët. A tha, qu hëmë të pare se fjallëren. Ba. Far, bo, bendojnë jëmë të hadresh i shqiplak. Bankomat, po më dokësh, të kisha post kartelen me të ashtime të nëzirë nëjtë cent. A po? A i kartele vesh të shtirë shvesh uj me nëzirë, se jeti i beti dhe te. Për që të hadreshi për shfarë pare se pare kena bëllë. Për i ka për i dërja, mi ju kam bëllë dhe fleksi reke me t'jo. A dhe ti probleme reja? Belve la. A i kur për jenë në katën e parë, mu për më qëhet gjako në altë. Kur për shkojnë në katën e dytë, mu për më bje gjako. A dhe bërta, këqia. Hade se u bo pënzia. U bo pënzia, t'jap që për flasë me njërin. Leni hë që atje, sa plen. Nga. A ki plakën gjavë. Më dullë, në fakë për më dërkët. Shka the? Je, kërgjë në gëshlime për plakën se më këmë njëfë në atë kësë e kësha arë me pasë e kësha leon për me ta. Fa. Për më dërë? Je, kërgjë hesh. E, nga, që fjen, që pat plaka që dheqë? Dheke në pat. Që me ba, gëshlime. Falë. Që me të falë? Për më dërët. Që fjen, që pja bëjtë se kome, për më dërë kësht Mi. Ku e mini? Pes mini. Mi. Milicia më kanë pas rejtë qa që farë që skaldzesha si së falësha. Ta një masë i mreshin falësha, ta shumë ka me të shprehi. Si pa më rejtë mirë nuk flasë. Ble dhe plakën gjallë sa këm posë o mreke ka i herë. E më leke në natën ka i herë. Ja, dhe shtirë bëllë pa të apër që me bo. Anja, ke këshyna e kënë me gjithë në një tjetër aja. Zërë, vada. Ku zërë, nuk e kry, nuk e këshyse, nuk e zërë. Se apë thu si gjonja. Nga e qapë të ndilë se, me sënë e që me vetën t'japë që, sa ma njërë saj, sa i e, në mështeshe që i bremë t'atë të shisë edhe këtë njëtë. Kështë.
Se... Ma... Se fi... Hata, tal. Buz të tua... Hata. Syte të... Ta... Trupit... Hata, vëra. Vez, zesh, apo dhe me... Ma, valen, heqe piskene, valen! Mërmullak... O, zeru, qapë... Këm, qërop, këm! Ha! Të dashërej, Safi. Prej ku e nëzire këto? Prej ko, prej... Këpuca? Këpuca. Ani në rejav këpuca dhejnë se... Era. Bu... Qapë, dhe me tuta ku bu bako? Burrin e ki gjallë, Safi. Jevlam, ka dek, ta që me lishti zë gëndal. A prej zotet e a pa dekën? Jo, nas gjo. E me laj qashtu pa që me shku në pun nëra tjetë ka pos, sa hati rëtëlluën nëra dëtë natës. E kjo quta ju në uvanue, e myti vetën më ti ka pos, me myti vetën për arsye s'kesh. Se kushtet ti ka pos, e i kështë qëllë këdritore ta i këshi armatura dëmë nështë qështë në kom. Pe qashtu një nas gjo e myti vetën, qa me bë? A shkejnë? Se fi. Ha? A i morën penzija të donu me pim nëjsan. I marëm. A t'ish për sekunda? Ma t'na bëhër. A i marëm. Saplina, që e jotja? I të hek t'ashtë po. Që e dhe jotja? A më s'pa të pare kështë se më s'më bë kahre. O, që apë preti këtë? Autobuzi më ka ikë. Pa? Reja dherës pa qelin. T'ashtë vënë. Vesh kësh e qelë zamrën në Prishtinë me mbërë kanak. Farëzët, që me fash mjekë, që farë gjujtë me ta bënë si në 64-ten, që është të djemë që gjujtë në femnavë? Por zëtin, a për vjetë e unë e sëtë? Dje, pësët! Dje, djemë të i kia tu? Jo, veç, vetëm. A për vjenë? Për gjohë me të ki? Për vjenë? I si gërtë? Vetë vete? Së pisë kasin të shpia? Për vjenë? Hej! Atë, rrini me një se veçkoj me blogën e dytë të marketingut, këthejemi pas pak. Sofia si Sofia gjithmonë, këthejemi pas pak me mësafirin tonë për sonta, ajo është aktoria e mjë njërë kosovore të Uta Kasniqi, apo Saronda Kafenes tonë, marketing. Jemi këty prap me prall me Tupan. Skenografin ton gjithmoni këni pa falendrojmë interior Nika në Drenas. Do ta falendroj edhe Goja Rit, sepse bojnë interiore jo vetëm për skenografin ton, po kanë bojnë edhe për Miss Kosova, edhe për skenografi të televizionet në ndryshën si Klanit të Shvërshqel, po kanë bojnë edhe për Videofest. Ka qenë producente në Videofest, mësafio e jonë, e pse e këmë tirë sonte, jo si aktore, po e këmë tirë në cilësine na u ka përzi pak në biznes. U i ka humor jo bo producente e një serialit shumë të mirë. Spitali. Mirë së kjo atë. Nuk e prezentova më jamën, sigurisht të në nxinje. Êshtë Saronda. Oh, jo. E kafenjes të... Po, Sarandës nuk ja dikër kush në bjemnin. Se ko marrë me veti Sarandë. Bjemnin e ka Goshi. Kjo është Saranda Goshi? Jo, Saranda e ka Ismailin bjemnin për ndryshe. Jo, Saranda Goshi është e familjes moderne. E në familje Goshi, ata tjetër në bjemnin kanë. E ki përzi pak, po s'ka Libje, që aty dikoni? Po, veç mas mirë, për shemë jam prallë me të panë vëqem, na kemi në bjemnin, na s'kemi hishë. Po na përshkak biografisë, thurjes biografisë personajve, e ja ku mlojnë edhe një bjemnin Sarandës. Cile Sarandë? Sarandës kafenjes. Po, po sonte... Asaj që se ku marrë me veti sonte. Sonte e kemë tirë të Uta Kasniqin, më sape. Pikrësht. Kajmë deri tërqesën. Shtu që të Uta, une sonte,
pres që ti t'jesh Teuta Kasniqi, jo Saranda. Normal. E. A pianisim për Sarandës njerë? Bosha mu kon Saranda, shkoj emisioni poshtë. Kështu që mirë që e ke thirë Teutën. Mirë, se ke fillu shumë herët me aktrim, me u bo dhe famshme dhe VIP dhe ftyrë njofshme për dheqet programave, tashkove të fundit të producente, aktore, këngëtare, etjera, etjera. Po, mas shumë ti që t'ka jo pëmën është Saranda, roli Sarandës. Po. Ky rol e ka lëzën një qik. Budallit. Ha? Unë se thash. Tu je. Jo, unë se thash. Ta lezova mendje. Ha? Jo, thash është jo bashkë fillt. E. Po, zakonisht gjithë aktorët kur i pyesin për rolin e tyre jetësor, dhe më thonë matë mirën, thotë ka diçka nga jeta ime. Qërë edhe Saranda ka diçka nga jeta ime, ka veç energjim pozitive që e karakterizon. Faleminderit. Mirë po, Saranda po, nuk është bashkëfjellët, po për me lujtë ato jo bashkëfjellëtën, ti e di që duhet më koni këfjellët. Kështu që nuk e kam qaqë fështirë me Sarandën. Për kundra zi, besa e kam edhe si relaksim Sarandën. Edhe ato 2-3 orë prova edhe 7-8 orë gjirime, varsisht sa zgjasin. Nuk e di, ndoshta ka kalu kohë gjatë edhe jam i shnu, po thëm kushtimisht. Me Sarandën sa që për një men nuk e kam asë një pështirësi mo edhe bashkë shpesh e njësi një relaks, mas punve shumë dhaja kështu prej më njësit deri mas dite kër i kemi provat, knaqra me Sarandën, një marrë lakmi për me të saj bile, ka herë thëm me mujtë dy ditë me jetu si ajo, më kështë gati imri. A, marove. Ka qenë u dhese shumë show programave, kështu që edhe e ka për dhe ty që... Deformim profesional. Ashtë deformim profesional, mës me mjetë pa tekst para ekraneve televizive. Ti e dim, bile. Kështu që super ziva iqë. Sonë të ma ikë dertin se shpesh me mësafirt, e kam si obligim, si dëtyr duhet para televizionit, sahe që ma jopin përgjizhën e shkurt, minna i tazër me pyqje tja. Mori, mu ka njerë duhet me më vedisua, për dhe nëse ka njerë arroj që kum të pru. Ska dert, mu më është me forë sa dur, sonë të. Fati malë që së do është një prill është dita rrenve, kështu që shatë foli, mu i mi kutë për të premë të në kur den. Pas nga përparësi. Ne i kemë gërshonë, ndrejqim që shdojnë. Të utë, projekti ma ju i? Po. I keni po në kanalin e Koha Visionit, prej kësa jave ka fillu një serial i ri humoristik, ju ka bashkangjit serialeve tjera vendore, Spitali X apo Spitali KS. Po. Spitali X, Spitali KS. Me një gardë të madhe të aktorve, tuke fillu për që në lajqit, kushtrim shërmetit, e gjithve më radhë cilët veç e kanë përvojnë, po edhe disa të ri, po kërëpam emnin e të utës që është fut në këtë ekip, po së është as aktore, as regjisore, as moderatore, po producente. Për i ka dulë kërë? Interesant pak. Unë menoj që nuk më dalë edhe shumë jashtë profesionit, përshkak se... Je dollë që ta është jashtë i kur në Amerikë? Po, pak. Që shumë qëtë prej temës në temë. Në fakt, ideja për serialin Spital X ka qene bashkëproducentëve të me Betim Gashit edhe Dashamir Bërzullit, cilë të fillimisht, do të thotë, e kanë startu idejen, kanë punu shumë a shumë këtë drejtim, edhe mu faktikisht mu ka bo një loj ftese për... Një bashkan gjitë. Po, për me qenë bashkëproducent. Edhe mu më ka pëllqy shumë, që shumë fillim ideja me qenë një spital, përshkak se e kom pas si një vend ku mundën me ndodhë shumë ngjarjet ndryshme dhe spitali ta mundësën ato, përshkak se egziston gjithmonë mundësia që mu fut personajët reja që me majt një farë loj freskije, përshkak se spitali janë gjithë kosh, edhe loj smujash, kështu që mu ka do këfillimisht si ide shumë e mirë. Mirë po gjatë kohës, kur kam fillu punë të para, rrëth seriali, do thot edhe ndërtimi i skenografis, edhe kasti aktorve, unë nuk kom qenë këtu, e përmene që kom qenë Amerikë. Gjatë asoj kohë, do thot një muj, nuk kom qenë këtu edhe ata i kanë njësë punë. Kur jëmë këthy, jo kom bashkan gjitë ekipit cilit i kom premtu që do t'jemë aty, edhe me cilin dihna shumë mirë. Jëmë shumë e knaqën edhe me kastin e aktorve që është përgjedhë edhe nga regjisori edhe nga bashkëproducentat. Edhe deri më tash kemi arrit me gjiru 6 epizoda, ku epizoda e partë do të transmitu të martën, edhe po e theme shumë knaqësi që me të vërtet më karë shumë mirë që ku marë shumë komente të mira, po që njerëzve ju ka pëlqy, duke u bazdu në ato që është epizoda parë. Edhe
jo vetëm te na, po besoj që në çdo vend botës, pasi që njerëz mësohen me seriale dhe me emisione ekzistuese, ekziston gjithmonë një dozë paragjykimi që është tendenca po, 5 epizodet e para dhe të para, më thonë. Është pak e kthyrë çka ka mbuar se ko aty këtu ai ka tendencë për drejtje. Për epizodin e parë mua m'pëlqej. Edhe çata që kum thon gjithmonë që populli shqiptar në Kosovë ka sens për humor. Ju ka bashkangjitur edhe një ekip tjetër, shumë më mirë një pjesë aktorëve cila përpara ka bërë me gisht. Po. Që këta përpunojnë pa lidhje ose janë komercialista, tash kanë nisë secili përpunon dhe po është që duhet me punim për me kallëzu diçka. Është shumë e mirë se në fakt ju japët mundësia, edhe shumë njerëzve që e meritojnë, ju japët mundësia për mund dëshmu. Gjithë aktorët që kanë kryer fakultete dhe që mirën me këtë profesion e meritojnë. Po mu më dok edhe ma bukur përveç serialit i rike, domethënë përveç emnave të juaja këtë, i rike logoja e KTV-s. Po. Më dhëmë promokon një emision i mirë, do të më konë logo. Ka televizione shumë, ka mundësi shumë, po për me qenë televizion i mirë, do të më pas lajmet besushme, do të më pas seriale vendore, prodhimet mira, edhe kuptohet, do të më pas pralme të upanë. Pralme të upanë e ka vishë një televizion, kështu që ato i ka. Ka të të vera. Rallë me të panë dhe me tash dikur rrëth 40 aktorë cilë kanë defilu për epizodit pare dhe me sot, cilë të dhe kanë marrë edhe drejtime ndryshme një una për të në veti. Pa. Nuk po thëmë që ki nisë me ne, po... E kemi nisë prallën. E kemi nisë prallën, ki qenë prallën. Shëherzadja. Shëherzadja, ki pas më mi kalëzhu 1000 pralla si ki kalëzhu kotë. Mi më kalëzhu veç 2-3. Që ti më këpët filmi, së pata kreativitet mu. Si shë ti për pralla? A një kështu bolë folë, po. E qëtë dhe qëtë. A të karshu dikush prala ty? Prala? Po. Njo. Njo. Nuk beson prala? Po, është bukur me besu në ato pralat e bukra. Se cili prej neve ka nevoj, ka njëherë me ngu prala edhe me besu pa ka shumë to. Se cili prej neve e kemi ka një fëmijë të vogël halo mrena. Unë besoj. Sa do, qarë do moshe që kemi. Edhe sa do se serioz që jemi në punën tonë, zdo me thonë që jemi jo serioz nëse besojmë prala. Kemi nevoj pak edhe për... Të ut, a ma mjë ndihet ajtë që spikon prala? Gjyshja për shemull, a ma mirë aj që ndëgjën prallë dhe flenë, apo ma mirë njëhet aj mbrejti, aj princi, aj varfëri, aj përhitura që është në prallë? Me siguri aj që ndëgjën, unë e menoj që ashtu. E pse për menoj që përhitura nuk njëhet mirë që shpesh kalzojnë për ta? Jo, s'po besoj që njëhet mirë. Se? Shumë e hekt është, diri sa t'vjen ajo t'i lumëturia, mirë, është shumë e hekt. Mirë, është nej bërbarë, ose nej punësish tjetër. Se po ma bënë këtë pytje. Po thomë, është ma mirë me 100 pjesë e prallës, apo mi po prallën për slarkët? Jo, është me po për slarkët, të është ma mirë. Ma mirë, është okej, okay, super. Vazhdo është e prallën. A ma më kështë të folë për prallë, Valon. Jo për prallë me tupan. Mirë, pse vendosëm i bashkan gjitë? Për prallë me tupan më i me folë për i dy kanë dëvështrimeve. Kom qenë edhe pjesë e prallës me tupan, ku jëm një shumë mirë. Po besoj që krejtë se i kemi funksionu shumë mirë. Sa do që one e kum pas një jetë shkurt këto. Për shkak edhe të obligimeve para prake që veç i kisha kontraktu edhe mudesht me ndërprej përkosisht dhe ajo përkosisht gjati pak ma shumë. Mirë po, unë gjithmonë kam qenë prapa prallës me tupen. Edhe gjithë e këmë përqelë. Tuta është e para, ndër para të aktore që cila në ka përkra mua dhe Antigonën, fillimet e ati përdunësen të lykit pa. Me bo prallën, të falendojmë për ata, në ki dhoni par krahi. Po më vjen mirë që pini këtë fjallë. Nuk ja hupi mundin kërkuj. Pës... S'kom qarë pa tonë. Po. E di që se pret këtë pytje, po një farë zile ma ki bërgjë. Valla po. Që një 4-5 vjetë atë zile e kom bërgjë dhe jo më bërgjë me atë zile, po. Okej, okay, publiku ka harru me siguri edhe... Kërë kemi pas emisionin Star Bingo, të ngja ku jam. Se kem pas, në ka pas Arditi e Vera. E, që po thu? Po. Valoni e ka pas rolin më të mirë në krejt atë emision, përshkak se kërë të prëjshim të folë, ose kërë të prëjshim të ofru dhuratat shumë, ta Valoni e ka pas një zile, i pike ziles edhe stop. Edhe unë shkova një javë në pushim në Francë, edhe atje ku shkova në kullën Eiffelit, hypa mas nalti edhe i pash do zile shumë të bukra, që ishë zilja edhe e kesh kullën për mbi. Edhe halo e kom pikë qërë se kom bleja atë zilje. Jo që mu kanë dhimë pare, të valonë. Mirë po... Jo, e ditë që ti kësha jo pa të pare. Jo, po atje me ndosha që hajtë se kom ko, hajtë të shohë edhe këto edhe ato. Edhe ku më ardhë me qatë pikë ju më këthy, edhe ku më ardhë më prishtinë edhe
E kum përmen, vazhdimisht e kum përmen ascensor që mi taku në shta karo fjolla për Adzile që pik e kom qysh nuk e kum pru okay, Adzile. Ok, po ke edhe në Amerikë. Ta kështë pas Adzile tash, kështë mujt me Manol gojën ka një herë, bëllë më të utë. Ja, të e di që aja Adzile u konë për Manol gojën dikuj tjetër ka herë. Une nuk tash kur gjo. ka pas raste kur u dut për me të vërtet me Aziles. Pse që të farvalen Malokon të e thirë vla? Që të valon Malokon, unë i thëm vla. Pse? Prej kur njëhëm. Pse? Pa bashkë u lidh muhabet edhe të Zilja, edhe të Starbingo, edhe të Krejt. Kënë din që vla ka Memli Kasniqi, në zadonë si në qeveris. Po. Thëm vla se... Ku e kone vogël me të rest kumë re, që shrejnë vla dhe të shërë më të. Jo, së më ka re, ka ditë me vërtit, po jo. Pa i përveç që jemi gjenerat, valon e kemi kri shkollën bashkë, për ndryshe, jo vë e gare. Thjesht, gjatë që asoj kohë, kër kemi qenë të angazhum bashkë në Star Bingo, nejse, ajo pun ka qenë para 5 vjeta, dika 5 vjetë kanë kalu, edhe normal, kom qenë shumë e re, kom qenë e re edhe në këtë punë, edhe në fakt, fillimet e ati emisioni, në 6 mujori i parë, është prezentu vetëm prej meje. Edhe erdhi një ditë lajmi i papritur që po ndrohet i gjithë stafi, kanë ardhur profesionista nga Shqipëria, edhe ata do ta marrin dorë komplet emisionin dhe krejt ekipi u ndryshu, veç unë mbeta si bashkëprezentuese. Edhe për një më unë isha pak keq për atë, më do kjo sikur sikur po i trahtoj unë stafin e vjetër, mirë po më pas insistimeve të shumë ta vendosa me metë. Edhe i kisha disa arsyet mija që kom nevoj me metë edhe kom nevoj me dëshmu vetën që edhe si bashkë prezentu se me profesionista mund t'ja dalë. Në atë moment, pjesë e ekipës do me thonë keni ardhë dhe Valoni edhe Antigona kanë ardhë, prej cilve e kom pas prej fillimit me të vërtet një mbështetje shumë të madhe dhe ndoshta bashkë i kum pas si krash shumë të fort, tash mos del që pëllavdojnë a njënjën tjetrin, po është shumë e vërtet. Me sa mojnë mam unë e Star Bingun, kur dilshën televizion ka të fort e ki pas arditit. O, zëtë, o, zëtë. Ki mujtë më pas ka të krahit, së në ka të arditit, rësha. Jo, për një me, është e vërtet që më keni mështet edhe na herë kër i kemi pas, ose unë kër i kum pas ato krizat që kjo së më ka pëlqy, ose kjo ndodhi pa drejt, ose kjo e jo, gjithmonë jeni kona aty për një me krahi jemi edhe më keni mështet, edhe e di që mi keni ngu në shta ankesat herë matë pakta, herë matë shumëta që i kemi pasë, edhe po besoj që aty ka linë që ajo një dashni shumë familjare në mes neve, gjysa edhe prej që atë hershit këmë thonë, mindila. Vla, kajt e uta, mindila. Jo, pas se po dhe nuk njësë, po, me jo. Mojnë që ki kajt po ima. Mirë po, do me thonë kjo për një me prej atë hershit kam betë dhe jom shumë e lumëtën që ka vazhdu, do me thonë që ajo shëqnije dhe që i bashkëpunim her ma direkt, të kyqëm bashkë në projekte, her ndoshta në një formë ma indirekte, si kur tash për shambull, mirë po, kemi vazhdu me e rujt atë shëqninë dhe që atë respektin reciprok që për një me njëna shumë mirë për këtë fakt. Tash nuk e dija me të falendru, a qka që tha, jemi tha një generat. Tash, a unë dok në qa që i ri, a ti e plak. Si jo, valon, ti po dok është shumë i ri. O, falim dhe. Në spotin, me një spot që të kem pa, gjatë shikimit pasqyre, prej te e bohat një zhmi e pagarusha. A më nënë që kur plak është kemu bosi ajo? Do të isha shumë i lumë tënë. Po të bohesha vetë sa gjysa e saj. Nuk folja për karrierë, kështu? Morën qdo aspekt, edhe në dukje. Nëgjmija... Pa është prima donë e vërtet? Definitivisht. Definitivisht ajo është... Unë Nëgjmin e du mas pari si njeri shumë. Është njeri shumë i mirë, është që pe përshëndes shumë edhe pi kërkoj falje që s'ko më ardhë shumë ati e me të pa. Shumë shpejt ko me ardhë. Sa sigur në safirë të na ka kamerat, vici përshëndesin një ashtë, din që të në shojnë edhe... Po me siguri, me siguri. Edhe, kur ja këmë bofti, sëmë për me ardhë për videospotin e këthja Luzoja të isha ajo, e ka pranu pa asë një hezitim. Gjatë që më kanë deru mu edhe i kanë deru krejt antarët e bendit, edhe thjesht e kom një kujtim shumë të mirë, edhe gjirimet e ati spoti, edhe atë spot nuk e di, mendoj që është diçka shumë e veçantë, nuk ka ndoj
post-produksion shumë të ngarkum ose efekte, diçka, është shumë i thjesht, mirë po besoj që ka një fillim, një zhvillim, një mbarim edhe besoj që ka rritë mu plasu ideja që i ka pas regjisori Arzona Kroja, edhe normal ka pak ka qenë në gjmija, kështu që ka qenë një befasi shumë shumë e madhe dhe përshikus kërë kam pa. Ka pak, ka edhe, okej. Mirë po do t'isha shumë e lumtur po t'bëhesha edhe sa gjysë ma e saj. Para se t'aftojmë një aktor që i ka radhën me dalë sken, një pytje. Ma sezonës partë të kafenes tonë, i një dalë në studio të reja dhe kafeneja ku është gjiru kafeneja jonë, është qelë tamon kafeneja jonë. Është qelë kafe. Po, po, e cila ekziston hala. Edhe po nënë e fiton në shkëmdi. A mësi keni bo me plan, që edhe spitali kësë, mas një vjeti me qeli, po i mas spitali. Po, edhe pëndrej provizioni, po vona doktor Resh. Si dihet prevalon, mas i pelo komën e marë, nuk e di. Mjekësia është një ndër profesionet që po t'i shkonë në rëtë paktat për me zgjedhë, unë kisha me të analfabet, definitivisht. Jëmë shumë ndishme në atë aspekt, bashkë s'kom lidhje. Edhe, edhin qysh, kisha pas qef që profesionistat, njerës e mjekësis, njerës që për cilë të menoj që janë shumë humane dhe e kry një punë shumë të madhe, pavarësisht kushteve që janë, dhe me thonë, veç të i pas parasysh këtë ato kushte në cilat punojnë ata japin maksimumin e dalin për te i vetës, nuk isha pas qef që spitaliksin me pa ose shikust me akuzu spitalin ose në i klinik për me spitaliksit me thonë ese që shto janë. Përshka kështë kjo është sitcom, është komedi edhe nuk guxojmë me menun që atë aspekt. Jo, e qelim prapë edhe një lokale dhe aloj me emri në spitaliks edhe. Ha, pet kafe, dhe më thonë që dojnë me nëjbo dhe spitalet si kafe ta. Sështë aja, po nese, ta shojmë, kërsoj e shola muj me kesh. Do të vazhdoj prapë me mjek me të pytë, pas i taftoj Mikelin edhe kërministrin. Mirë se erdha, kryeministre. Valon, bën e mirë, qem thirre. Faleminderit, prej teje. Respekt, ty t'lumë goja, mu m'lumëshin kont, por tash jemi 50-50, 50-50. Por, kësaj radhe kam ardhur me një lajmë shumë të mirë. Një piktit, 16 ventilsh në gjyrë metalike, i shkelqyshum, në fakt kam ardhur me gjip. Dhe, gjdo herë që kam marrë në prallë, kam bon hajgare, edhe kësaj radhe e kam për një me. O, pasha rap të shpis, e kam për një me. Po të besojmë. Kryeminister, sonë të jardë, do me thonë, me bo pikën tone, po të bëjë apel, kam qua dhe ftesë, javën tjetër, besojmë që do tjetë për një ma, kryeministri të tha që i mësafirë, gjithmonë e ke pas komën e mirë, dhe taftojmë kryeministrin Thaçi, veç në qëfë se i ndronë agenda dishka në moment fundit edhe s'mu me të marrë. Javën tjetër, përveç kryeministrit, si mësafir, do të kemi edhe, ju kujtuat në shta marveshën që kemi bo ma heret me zhbëlshat, aktorët e ishë aktorët e portokallist, do t'jetë edhe shumë befasit tjera. Për javës tjetër, pralla pak ma turbo. Besum, qësh është puna? S'po du më livdu. Por, PDK-ja po i realizon, po i premton premtimet. Ju kemi premtu që në Kosovë do të asilim unikatilin dhe shumë shpejti do të asilim gjithmonë koordinim me avionin, aeroportin e Slatinës dhe me Valamalin. Respekt për unikatilin, rëbjelin. Kjo ministrë që tu mësë nga u përzi se unikatilin e bim, na. Kalzën e nëjësan tjetër, që ka të e? Qytetarë të nderuar të Republikës e Kosovës, sonte do të kemi edhe katundarin e parë që do të pajiset me dokumenta identifikimi në mënyrë elektronike, një metod e mirë, e shpejt, e let, e lirë, deri dikun. Por, ne si çdoherë që fillojmë punën me bismila, kësaj radhe e vazhdoj me ujnë e klokotit. Respekt për ujnë e klokotit që polu një rëllë të shkelqyshum edhe në Zvicër. Surprise! A, vush, po s'vom nja, vush, gëm! Unë e era me apliku, a zëtë vush për më t'kazu drejtë kompjuter, s'kam, zhonë, jo, s'di që shme apliku. Masi s'ki kompjuter, atëher, apliko,
për mes maqinës tesha, e që trelej mirë. S'kam qatë banjë. A, që shme tash kjo punë? E bujqë, mëse nëllë një pikenë, tash es laptopin në atë tjetërin që këm pasë. Për me kia? Po, valo. Sa pare e shetë marë bujqë? Ha? 500 euro. Je, marë 500 shtrajt, a i 500 euro, mësë bajë gore. A, një më ndash mu për mlusin. Për të me vëmë të lutë e kishe shritë mëte, pa hajtë, që farë, që trajtë bujqë. Je, je. Ndash. Hajt, hajt mërë punë, pesë, atët me të dhamë porajt ndyra shërë punë. Jo mërë t'i nalin rogë. Një mërë, zatë, ja, ja, t'i apë, t'i apë, se ka porë bëllë, sa t'u shkare e shdoqë. Hajt, faliminire, shromë, t'u rritë një e breqete, këqëre, për një certifikat lingjes 500 euro, ta shë mas do t'me shri t'yok me dherë dokumenta, drejtë si hona, e vishë beqet pa colë që të kurës për mëjke me dherë dokumenta. Shka du t'me bota, shbuqë? Mikel, ma ke tesh! Hajde tash, hajde tash apliko online, veç isha Allah ki komen e hajrit. Komen e hajrit? Jo, për shkomen e gjatë, po dhe të shmajtin po kom të harit, tri koms. O, Mikel, ti kryjt e ki për 4 kom, po urno, hajde, apliko. Ani dhe. Shka po pret, oj, arush! Që shka po pret, a nëse të zerë dokumenta? Prit, ma gori. Ka dole të ku t'injsh me të zerë dokumenta, pa pëjt bilin nja 2 orë në rentis, mu nësh bashkë fizë që ashtu me hi, ka dole e? Prit, ma gori, sa delbar, ku delbari? Cof, ma gori. Hajde, ullu, se t'an za venin, valioni. Për pa shatë punë e kam legjende, kush pa zanë rejnin, shtymi pak në rejnin, e bojmë atmosferë, së kun komune, ora Ligje Homer, bashkë fizë. Hajde, urmani, vazhdoj me aplikimin. Hajde, po, fshaharen, e shoki jo. Me t'ka zot rejtë, me tash lidhje, mos kam të osajnë e po shatë modin, zatë, që shjele tash kjo, hoppa. E shoki jon, ka të me bota shti? Së pari shkon, maj dokumentës. Me shku me dokumentës? Po. Aj, dresh jon, a është lejt për i këtu në shuta, ku ka me shku? Katin e dytë. He, ku të me shku? Po, në katin e dytë, zyra 44. Hajde këto, Jarush, apli këto, pe këtuhi. A, këto, e këtu? E merë. Minin? Jo, hek, hek, se kam fobi pi minit edhe pi gjarpit. Jo, hek, du të me prejk gjon. Oj, Arush, kjo është ma usi. Po t'i thuj shqip gujhë e sapi burë. Me nërë me thonë. Shka të të bota shqip? Shko maj dokument. Maj dokument. Me që ja? Po. Oj, Arush. He? Qërja rëtën minit. Pas pari, du është mja fërku rëtën minit për me punurë. Aha. Me fërkon. Ha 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 ha, po, po, shetë të livritur. Shka me bota shti? Kliko. Zëher, ku ka majtë dokument që më shetë, ku ka në po uzë, nuk po delë kërkosh? Jo. Kliko dy herë, klik, klik. Klik, ha ha ha, ushel, ha, ushel, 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 shka do të me bota shti? Atër, tregom, për qëfar po donë me apliku? A zëtë për qëfar kisha apliku për e nusë me vizë, në kështë të banë. Jo, ne ende nuk i kemi instalu nusët. Po aplikoj për pasosh, pra në të hora ligë, që pensero? Qka janë këto pare? O, bugj! Rëshvet bugj, ku të rësh dokumenta, bilo rëshvet du të më thonë pak? Jo, kompjoteri nuk e hanë, sepse ja kemi të instaluar anti-rëshvetin. Dhe, për me nëzirë pasaportën, se pari në vejitet certifikata e lindjes. Po, po. Shkruje! Shka më shkru? Shkruje në kompjoter. Ku më shkru në kompjoter? A ki lapt? Po. Hama. Një laps. E shkelqyshëm. Minja, ku me shku? Shto, ha? Po. Shka me shku? Emnin. Me? I? Mikel, mos po dojnë edhe një gumë. E? Po, këtu dojtë me shkru. A, shto, aha, shto, po. O, falsh me gisht, ati falsh. E, për shko, po, bujsh. Dojtë me shtyp, normal. Edhe në tira. Au, po, qashto kalzo, marë burë, qashto kalzo. Mas por emnin, ha? Vazhdoj, me emrin. Me, i, ke, e, le, Mikel. Mbi emrin. Bujsh, në bëjmë, kam biografit modhe, bujsh, unë e këtë hi Mikel Zef Gjoh, Pjetër Shefen, Jak Gjoni, Del Gopu. Pafshin me ymer, kohë. Hajt, Mikel, Jak Gjoni, Jak Gjoni. Vend Lindja. Vend Lindja, Dobli Vare, Vranish. Dat Lindja. Dat Lindja, 0211, Moc me Ljokin. Emri Bobës. Emri i Bobës. Me ore të i... Martin. Emri... I nënës? Zë... Zë... O, jo, o... Zoje... Zoje paska! Tashti? Tashko, është typ tastin shift. Shift? Pëtë dhe ke?
Pede ke. Dhe del certifikata e lindjes. Ku, ku, fasha... Jeme po desh këllqyshme. Ku, ku, fasha zote, po. Ta me pakon edhe fasigla, po hajt më repun. Zoja. Me dash pezerle të njëftimin, bu, shka du të me bota, ashti? Asht e njejta procedur, vete me shkruun sektori i letër njëftima. Me shkru sektori, na? Po. Se, i, dze... Shkon kjo? Mikel, kem gabu diçka. Se shkon po? Vetë si me shkru sektori e kem shkru sektori. Kjeto na po hor, Mikel Zeza. Aj treshje, homet, mirë puna, hajt. Shkruje. Sektori, mirë, kri puna. A Roki. Po, shka me bata shti? Shkon, e njëjta procedur. Shift, PDK. Shift, PDK, shka bata shti? Del. Pasop, letër njoftimi din këtë radhë. E, ku je vuzh, e me letër njoftim, po freharen. E letër njoftim, i mirë, i shkelqishum, standart për gjithë. Taze, e nga vuzh, me dosh me zeta shtit pasaport, e shka të të bo? Ne, për pasaport, endi nuk e kemi instalu programin e pasaportëm. Dërme, kaq ishte bugjeti i qeverisë. Shpresojmë, ne të ardhëm, te kemi një bugjet dhe të vazhdojmë me aplikimin për pasaport, një program i shkëlqyeshëm. Respekt, natën e mirë. Hëtë më se gjojnën e pare për që bugjeti, thot. O, hëtë më se të kisha gjetu në pare që i 50 euro. He? Oreta? He, pse? Opa! Opa! Do me thonë, tash kam pasaport, tash kam identitet. Kem të full për mjek, së unë të pja kushtojmë spitalit kësë komplet. E më i tanë. Me shumë cef. Masi jeni një ekip shumë i mjek. Ta nuk të shkon për dorë më konë mjek, edhe pse nanën e ki mirat ma të puna, po? Po. Po edhe pse kur ke qenë e vogël, ke qenë shumë e rregullt, ke marrë librezën sa që ke dashur me shku te mjeku. Po. Për shembull, mi ndresh dhomt. Po. Te dentisti. Po. Tash e kupton se të kesh. Lem vetë të fak. O, zot, kush ka folë me mamin tëm në telefon? Antigona, me siguri. Fa, në klasë 3, ju më konë, valion të kur. Po, në fakt, i kum pas gjithmonë pik dëpt dhëmt. Mi pas bukur, mi pas të bardhë, ju më kujdes, i kum dhe në bajt gjithmonë. Edhe, kum qene vogël edhe të me thonë, alo, i kum pas dhëmt i qumë, shtit mirë po... Ko konë si Michael Jacksoni, që ka pas shef mi pas pa eftyre në bardhë. Po e ka të pru pak, nejse. Edhe, e kemi pas në shkollë... Ata që kanë linë prej vitit 1990 në falë që për të ndërprej, pa. Si vjetë ju bje me votu, bëhen 18 vjeqarë. Dhe më thonë, kompleta e gjenera që du të votojnë për e të parë, shumica nuk e dinë që për parë o konë zëzak, Michael Jackson e majnë mandë bartë. Kaj. Shumë e vërtet, mirë e kim. Shtu që... Du të mjau përkujtu. Kem të dhomë. Në atë po në shkollë, në Hasan Prishtinë, shkollë fillore, kur këmë qene, kemi pas dentistin mjeku në shkollës mrenda në shkollë, në objekt. Edhe unë një avë po, një avë ani, këmë shkute dentisti. Mu pa të kryu ajo shprehje dhe gjithmonë zakonisht ditën e fundit të mësimit, premtën kom shku e kom bo një kontrol me librez, gjithmonë librezën qëndë, edhe një më këthyrë shpej lumëtun. Edhe një dit, ishim pushimet verore. Edhe shkolla nuk punojke. Te i vetëmi dentist që ju një kontrolojsha dhëmt, ishë dentisti i shkollës, edhe nuk isha në pamundësi për me taku dentistin, më livrit ke dhomje dhe gati ishë me mra. Një një prej dhëmve qumështi, që mojnë me në cak cili. Dhe fëqinja ime, që e kam një katë për mi, cilën e përshëndes shumë, tetanoz, ajo, vajzën e sajën e kom pas moshatare. Dhe ajo zakonisht, vajzës vetja ka hekë dhëmët kër i kanë livrit me pej. Kështu, e ka liv pejën, e ka shtrëngu, e ka ka përrezit derës, edhe kap derën, edhe kap dhomi. Që ashtu u konë në njërë pa dhimbje ma e letë. Kus ka pas derën, ka uq, ka uqin pi katë. Edhe unë e disha këtë metod, po prap
vendosa me shku tetanoz. Ai tregova mami të shushu, dhe okej, okay, munësh me shku tetanoz, ta hek dhomen. Edhe unë u bona gati me trem, me krejt cikletin, edhe hypa një katë më nalt, unë katin e 4, tetanoz në katin e 5. Edhe unë hypa në katin e 4, tak, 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 dujt tetanoz, ma qeli derën, hajde të u, qika jam, okej, okay, ku mardh me hek dhomen. Në regull, okej, okay, e mur pejen, e lidhi për rezit derës, e thash, më falvish pak tetanoz, qeli brezën. Qaq... Mimi pa e menu, sa rënda vogën. Edhe e lash aty për mi maqin, librezën, tash tash mund është me e këtë dhomi. A ti pas bile? Se kuptojsh që mund është dhomi, mu e këpa librezë. Po sigurisht edhe... Edhe shumë shpesh halo ma për me në të të nësë këtë rrasë, kështë që me siguri, ja keni folë me mamin të amja me të të nësë. Ti, si profesion e ki, dhe më thonë edhe moderimin. Pa. Me folë. Laka, laka, laka. Zadhan zblavi. Baba shkruan ka qenë edhe krejt që folim shumë para, më nojë më ardhë musafir të në. Kur që vjen rani musafirit me folë? Qështë ja ju mirë, mirë, fajmë deri që erdhe dhe të këtë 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 Edhe shka është ma fort ta ka herë dhe këta lodhen. Në qatë moment që këta lodhen tënë të folë që e të bubulina me këtë. O, zot, në fakt në zakonisht, përshkak se si cili ka angazhimet shumë ta, edhe zakonisht pas ditën ose mbrëmjen e kemi kur mbledhëm krejt shtëpia, edhe secili e kallëzon ditën e vet, aktivitetet kush çka ka bëu. Edhe aty për rime zgjidhet kush po fol më shumë. Bile na ka ndodh na ka rastis një herë me Memlin me shku bashkë me një emision në KTV, në Flat Veror ndoqët ka qenë. Edhe folaj folone, folaj folone. Edhe unë kur dolëm prej emisioni thash boll folione, veç ti ekit e pru. Tha jo ti ut, unë s'kum fol, ti ki fol. Edhe ja nisëm ushti unë, thash shumë jo ti ma pak. Edhe kur e kështërëm e emisionin, se mami na kishin gjithu, e po ashtë e kështë atë pru unë. Kështë që ajo zilja është e nevojshme ka njëherë. Është e nevojshme. Jo, kom fillu mu përmirësus. Jo, pishok, shuhet pra në Tjera unë. Qëhet për amë të. Ne që s'po ka mu një mo pyjtje shë me bose, po për gjithë kjo këtë, vazhdoj ma këtë orë tonë njëherë. Jo, jeni bibliotekisti, po? Keni fillu me punu? Po, po, në ne. Kështë, kom nevoj për një liber 60 cm gjan, 1 meter të gatë. Po, veç e kalzoma shkrimtoa në kushe ka shkru atë liber. A sigurisht vetë autori, po nuk e kom për me lexu. Po, kem hi në shpitre. Sa më nile një venën regal shpraf për një liber për hjeshi, po mdo. Qa që ki venën? Po, po, qa, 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 1 meter. Këto, veç mund është më bo antare bibliotekës, me marrë libra me ledzu, me marrë me vete jo, se nuk shesim na. Unë është mullë aty në tavolin. Ani dhe mirë, hajë ta më një herë, po këse. A përregjistroshe, ja? A do të me dhe unë gjeshta kështu? Jo, s'ka nevoj, veç e më një kanë zonë. Mafia! Papa, mafia! Me matë madha, me ba. Jo, me matë madhe. Okej. O, të vagët qashtë. Qëpa libra përdo? Pa, ty bëm pa dhja. Këse për të mojë, të grove, që gatë ujnë, që si? Që si ma të letë? Hajtë. A, falim nërës. E, edhe i herë e më në të lutëm. Mafia! Atin, oj, mafi! Ha, po, oke. E shkruva. Gatë vyti. Mirë dita! Mirë dita, këni hamburgera! Nuk ka hamburgera, këto është bibliotekë. Bibliotekë është! Mirë dita, këni hamburgera! Jesë metën si murë mafia kajtë. Që për mafia, shë që e mafia, këto e mafi! Se ti fëzi! Si, a jem mirë? A jem mirë, s'kine me mavit. Mirë, mirë, jo që shune, a një mirë. Shka e të ledzu?
Që e vre që shte si docenet grave? Së përta mërë e receptat magjës. E qëpore? Librat mafis, mafisi ka marak me mafioza, mëse ki librën Mek Mafia, po përmen ke Kosova. Apo përmen ke për mija, për keq? Për të kalëzë nevni, Mek Mafia. O, ti fëz, thonë këshin dresni, që pa të vina ta libra e? Mere mërë është typin të tërë, këqyrë shfletë, që pa qëkruna, që pa qëkruna, le? Gazetin me ledzu me para! Pse që shkojtëve të gazetin e sredit me ledzu pa para? Pa, dhe zakonisht në ledzit, në sredit pa jetë pa pare. Po, ej, a ki nga më shke ledzu me nëj titull me që se mafia, ki me më propozu nëj sen? O djollë, se ki kryet të para se librash. Pa ka penaj horoskop, ak qërë qështë e ki ditë njëstra, sot da, hajt. Si besaj horoskopit, daj mafi. Horoskopin e shkujnë vetë njerëzët. Bile një shre që jem një pat hi me punu një revist, ja fëtë ke vetë qështë kështë kështë. Pa, e, shkaj të rezutin i me se harrëva? Hajt, se pedi që pa da mu ullë gatë me, onqë, onqë, hajt, onqë adat mësaj qërë do të me gatu e. A dhe me gatu, hajt, atë mësa mafi. Vale, me qëfar të gatu me, na zgatuj, moj mafi, na blejmë bëk. Qa pa fryrë se së bo në jaume, që është pa blenë e bëk, a dhe që është trajtu buka? Ndo është ma mirë që është trajtu buka, se që atëre kur ke lirë edhe sërbë t'ja nisen me ble bëk. A po, atë po, mire kje. Po, shka kesh be të lyp libra me... Barceleta! Hë? Aj, of, në jaume po i të rola. Oj, pranë, a më shkina i libra me Barceleta se në shashtri si jetë ashtirë në Kosovë, keshën pak. Që kjo është vesh me matë vjetra? Me matë vjetra. Tëp të krasniqi? Vaj pram, pa shën serial të vëllë heqë emisione, shka më minerë dhe në bibliotekë të. Me lezu Barceleta. Po merë lezu di shka pra shka më minë përren. Po na i lezon ti me zo. Ja që ta jap një liber. Ma që ki jap liber që përshu një. Po. Mere që titull është shumë i mire, ka shkru mi lezim Krasniqi. Janë dy vëllime janë këtu, e para mëne dhe agentit, edhe dyta është si të bësh zëdhënës i qeverisë. Je për bëja gore, ti që i ke ledzu, po jepja Bobit me qesin një autogram të kompetina kujtim. Zëmësysh. Shka kështë të bo? Apo. Ej, prën, lej me ratë libra me recepta, hajde ledzojmë nëjë Barcelet. Hajde, po veqë në ledzoj se ledzoj ma mirë se ti garantë. Bo, bo. Këtë qëllojna, e bojnë. Po, hajtë këtë qëllojnë. Hajtë të rënë, ja. Mas kesh para vokti, dur të gjejna njere. Ha, o gjatë. Po thotë, një prift ka shku me ble një papagall për një hëgje. E ku e pas ka ble papagallin? S'pa shkërun. Po dhe? Edhe... Sa heri ka qit me angër bëk papagallit, papagalli ka bo bismillah. Qysh papagalli ka thëlla? Pa dhe që ashtë të pashkru? Po dhe. E dhe... Ne dit pej dit është vendues prifti mës me idhon me angër bëk papagallit. Një mëj dit me këqyr, a fe harë lofi bismillah. Një mëj dit mës me idhon mu bëk me angër e edhe në emnin te me harëj. Edhe... Po në? Hosa dhe Hysa kishin pasro me flejtë dhe ishin pas mlu me një bicikl. Kur që Hosa sa pa tha, o, Hys, myti pro moja tha si ish këput një teli bicikllës. Kërë me s'kam posë dhe najt papagall nge pek vete shka u bo me qatë lopin, bismilja. Po ti të ndërhyo verëre, bezbeli që ka lëve, ka dëllë. Po në? Edhe... Të një shile, prifti për i ka qitë bëk që me këqyrë papagolli, a e ka haru lafin, bismilla. E, dhe, pas ka halru mu atë laf, bismilla, se më shashtri. Pa ka dalë, se ma pësht për shkryun. Ma pësht për shkryun, kusherini të uta Krasniqit, Jakub Krasniqi, e pas ka lonë parlamentin. Pse? E pas ka njës me pi malë bërë. E, dhe shka u bo me atë laf, bismilla se më... E, dhe, mas një muji, i qëtë prifti papagollit me angër bëk. E, dhe, papagolli... Thët,
Pa lexoja i pranë qka për ta. E lexova, pa ti lexova për veti pa mu kalzam. Edhe papagalli po thot, zoti dhash bereqete, ma bën zoti ka bull Ramazanin, 5000 lek! A ke interesat, a t'pilqej? Nuk e ku marrë vesh, hiq veç po m'keshët, qysh po keshëti. Aj, pranë, hajde këshurë më s'ka nëjë qëse tjetër me kofsh. A dhe me të cu? E pranë, e to. Haj. Gjeta një me mi. Haj. Pas ka hi një minë bërgë. Po. Ta shte mund me më veqysh minë bërgë, për barceletja. Edhe, pas ka hi një bërgësën tjetër. Po, po dhe. Edhe ky i vjetri e vetë atë trivin i thotë, o mish, ka ke bo që t'kan shtinë bërgë. Pa, pa dhe. A muaj nuk përgjigjet hecë për rrenë kojtushëm. Pa. Ky i vjetri i thotë, o mish, ka ke bo që t'kan shtinë bërgë. Pa, pa dhe. A i hecë për folë për rrenë kojtushëm, dikur i thotë, o mish, pse s'për folë. Ky pas ka thonë, o nuk jo mish, jo mire që për m'kan qethë. Qa e liber? Op, op, op. Mës u ku se atrash i shola, ko barceleta komplet. Që mërca gjeta? Gjeta. U e zër, pas mi mu qatu kesh. Shome, kjo edukata shëndetësëre për shkru. Pse mërë e ka ljon këtë? Pse mërë e ka ljon këtë? Pse mërë përsta këse pyte djali bur? Qështë se ka ljon? Qështë se në përshkëlla nuk pëjmësojnë edukatë të shëndetësyre. Pa? E që ata thëmi, kur përshkujnë të shpia, prim dhe pjo vjemori mjë spjegu që ata. Ata të shkrejti dikon dhëtë me ledzu, ma në biblioteka dikon... Pa, veqën e di që edukatën pëjmësojnë edhe na për filma. A, po, vla. Pa, po. A, qëllë mjë këshurë mishka ka? Jë. Yeah. Pse jë? Yeah. Pse ka qenë të lakë. Pa mirë, pja bëj kam pra që s'peshtika na për shkolla, që farë hame me edukate kjo. Oh, no. Qysh mërë e mirë që s'peshti në përshkëlla, qysh mirë, tani jë meta! Jë jeta, përshdavje, jetë për vjeshtë, qysh jetë? Qysh? Televizori, për thëmë, televizori ka fojtë, për lala, e ke po, pesh i ka dollë televizori, njerës që më budalisë për ledzë, që atë që këtë ma? Ate që e ki mirë, mirë e ki. Të fasë. Falë. E moment, bre, këtë nëherë më të bre kem posë në farë më të në tonën që është për bibliotekë. Gjetë, si më sta mojsh menë ku, ha momin me mojt menë, une. Ha rëva që jetë rullan që ha me bojsh. Me më këmë të rishë që është të bojsh. E provojmë, e provojmë, e thëjmë. E provojmë. Pro? Pro. Si me televizora me libra u konë. Po, që është të diçka e për të pëspëm, ja. Pro, më të jajon është. Më shani televizora për një libra. Trollq! Pro, më të jajon është. Për një televizora hanë... E kënoj që dhe ti, ketë njëtë veç këntra. A në thoj mirë. Hajtë pa pravoj me thoj. Pro, më të jajon është. Shite televizorin, blej libra. E qëllum. E qëllum, pa shumë sofë. Masanej, që atë libra kur t'i lexoni, atë bëhon filma, keni qef me këshur që shka dollë filmi, shka një këshur një filmin kinema se keni shqit televizorin. Ja, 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 ja. Që kjo mëta nuk e mirë. Jo, vallë, për që fa shindi televizorin e ja e tranu? Qëshej, për qësh në hama me këshur prodhën me të pan. Qa bën gjinja pa prodhën me të pan. Po, për që ta pa tërë që fa shindi televizorin e heq masaj mëta je? A, televizorin me shqit jo, heq! Pa shka një blini libra set lira et mira. E kap një qato libra dhe qato që e u kanë qëllu të shpia. Shtil në nëzjerë. O, qëfar floke po bëjke. Hej, hej. Pa shamu Sofin, s'ka të ka kjo vjë ndrut. E, më prekin shedër tash. Pa shamu Sofin, me dërst preka. Shpë thëm ti mu më preke, vetën e o preka. Qysh më libri e shoku maj mirë jetës. Më prekin shedër, shkova me shi televizorin. Ka dalë mërë se bëna hajgore, hej! Atëherë, rini me njësë se shkoj me blokun e fundit të marketingut, këthejemi pas pak prap me prallë me të panë. Marketing.
Jemi këty prap, jeni me prall me Tupan. Është këtu Teuta Kasniqi, aktoreja njohur, moderatorja, këngëtare, producentja. Këngëtare, mos më thuaj Lutna. Ke kënu? Kam kënu shumë rol, edhe ato veç kur e ka kërku nëj prezentim, si loj freskije që e kom siel, ose nëj roli jemi. Po përndryshe, kur s'kom pas ambicje mu po këngëtare, edhe nuk kam qef me më thonë këngëtare. Atë marë manë këngë të tuja, kur ki kënu te? Një a dy prej tëne. Cila? Festa, që u këngë nga e parë. Vetëm që halo pak më kujtohet. Edhe një duet që e batëm bo për vitri me Ardi Gjebrenë. Që ka qenë këngë shumë i lezetshme i lehtë. Këto dy atjera, e di që mi mbledh krejt nështë ta e bëjë një album. Po, është një këngë cila jipet për çdo javë dhe një emision fillim në ta. Është kënga prallës me Tupan ku ki kënu aty e më sarraja për çdo javë rëshohat. E di, veç zakonisht te pjesa e vokalit tem nuk më rrin kur se harxohen titrat. Sos e ngjerm, atë kishe lujt për shembull edhe ti, Alon prallë me Tupan ishin shtu edhe për çast sekonda bile për fjalë tuaja. Po besoj që po. Nëse, kërësoja... Së ma kështë prej zhvillimin, bashkë ashtu. A eftojmë i herë ushtrinë tonë në rëfarë? Duar Trukitje për presim. Duar Trukitje, shkojmë me muzikë. Ma murë emision, nuk thash Duar Trukitje, kjo Duar Trukitje e fili, për jo? Deformim profesional, më falë. Së kishë në bëhacit. Qoj, edhe i pytje për ta bëjë, para se me vazhdo. Qëtë aktorët e kafenes tonë? Familjes moderne, e shumë tjerë kanë qenë mësafirë më prallë me Tupan. Gati gjithë, më stëmë gjithë. Ju njeve kur së në kini tjerë? Marë me piqë, mas i kini kafe, ju me pika i kafe që atë e po. Bile me pika një kafe. Në thyrë si statista. Na kishit arda, na kishit ndëru me pjesmarje në juja. Gjisha arsh, po marë, mas në joki me më qitë sarsh, bëbohet në vëzë qashtu. Po më vilqen kësi ide. Po qërë, unë në kafene nuk jem producente, e për spital. Për spital i shala zbuna unë e kur. E pra që gjinja të bojnë për spital. Që kjo më liraj, ka herë që tu nabjo shpirtin. Rëfar. Fik. Tëq! A u veci ke cika që e lunë, sa rëndë dënë te kafene e junë? Ja mësë para avnin e lungë, ja mësë bëjë gore. Ja së beshe, ha? Avnin, ma, ma. Ma, mësë falë qashtu se avnin au deka në atë epizodin e kalume. O, të dhe lashtë, mësë të mërzitni. Del, së të qakë ju cikës, del. E, që shikojmë një kjo kështu njëtë përdeqme? Në që më kjo qikës që shokojmë, lezën njëre? Dhe të lësh nësh. Isho Allah, ma si në vahë edhe të lumi. Dhe të thash që shikojmë një thash që njëtë përdeqme kështu? Kua, te uta mas, te uta është, te përta Allah shokojmë. A, te u të kja? Po! Mle jo një të prezentuëm. A groni këtu. Do të pisë. Të dhe marrë, agroni! A ti mërë këtë ku agroni ti mërë? Principar, shqiptari cili... Posh një zëtë, komandant, qëka dush banë, qëka dush falë, vishë për një sërri mësë hekë. Po që s'po hinë, që s'po hinë, da ka adreqi. Hysë po hinë, hysë po hinë, hysë po hinë. Falë, që hinë, he. Komandant, he. Shumë për kam qef me ka aktora, desh mas aktrimi, desh. Ti aktor! Pa, valla. Lidhje ti me aktrim s'ki, lidhje. Kush me s'ka lidhje, valla? Kyski lidhje me aktrim. Qa përdo me t'lujt? Luma, luma një shpend, haj luma një shpend. Cilin? Qani luma. A, përdo me t'lujt t'u fluturua kështu. Jo, në tuk luma, hajt. Hajt. S'kime, s'kame, hej! Titititititit! Ha? Ha? Dhe me t'qenën, ha? Ush ma qen? Jo, mor se kif t'yut për qen ti? Po, zvesh e ki për qenë ti! A, që e zagor pu? Zagor pu! A, zagor ban, a, zagor ban, a qenë një një t'i fërë? E di, e di, e di. He, komandant, e ti, a, ki qef me ka këtër zhëmë? Nuk kam qef, nuk kam qef, po luj qka dush. Ti luj qka dush? Po, qef s'kam këtës. Ti luj qka dush? Po, qka duhet e t'luj? A mund është me luj t'babën? Qilin babë? Për shumë t'babën tem? Babën e t'a luj njëmë në kur dush. Ba, din s'kam qefën e për... Komandant,
Shumë kam qef me konaktore. Me konaktore që fëtu si kjetë e uta, shumë. Nime, edhe unë kam qef me kose në zmije pak e ushën, po s'moj, s'moj burë. Po normal që s'mun është në zmije o femen. A, e kja, s'ka okja. Aktore. Pis. E, komandant, lepe le këtë lovë e palivje. Ua, lepe, unë jam për, o, djollë, unë jam për ostrak, s'jam për artisë. Mas bajko. Ja, ostrak, ja. Gali nona mu. Qa është e vërtit se kish pas punu nona jutë në kazerë, ma them do këtë. Ua, dhe, ko pas ku është, pa. Part time kam punu. Lepe le këtë lovë e t'ilon këtë lovë, po, du mu martu, e kum gjithë një si, komandant, dhe du mu martu gjithë qyshë, e kish babë në shtirë, his, po di qysh mja bon. Shumë kish bëpë në shqirë. Po, atje, shkoj me la qike, mësë me gërë. Po, dhe, shkoj vendosë, mësë jam ushtë akështu, dhe më shkoj mja gabi qike në mja gabi. O, e shika mi, bili. E mire, shi, mu vëllojim ka pëlqy, ty zi jetë pëlqen. Ti po dolli ja, që ka më vi moja, e, gruja ju ato është. E, së në vi rika e njerë mu të ti për shamo, për çka po dhe e pun? Jo, jo, mi e ki po, komandan, nga. Visë tha në ko, bobe në shtirë, qatë shtirë e ko që hekrin me dhame hanë. A që ki po tuti, po ti heki cije, a shka me nësikën? Mi e ki. A shka e ronë jam. Komandan, vdikë kjarë mikut. Njeri e po dolli dhe, hetë. Ej, marë zatë kesh më më jehë qafë kjo. Më pëdollë më më kam jetë qafë e të utë. Qafë kam jetë, pa gru, e kam jetë një nonë të shpia, ja kam shenë nonë zvetë dirën. Unë e ka jetë me shku me qita dirë. Kus shkëm të kukë? Pa shë zotë po. E o s'ka usë. Kam në nonë të mone, e kam në valon qabone. Po ja ron jam, s'baj gare. E dhe shfala e rinë e gru. E shfala më marë zatë e rinë e gru, ma si nejtë, ta ma me zarë, s'kam qaj baj. Të hanë drejtë të hanë. Shpijet më rëky. Duash më shku, duash më shku ma shpesh të nuna ushtarit. Nëse më rëzit për në tonë, nëse shkaj une. E, të rritë dera, valon. Falim njerës. Qa është tu, ma këte më bëshin kjo, peshe. E vëllu në më hajti më shku. O, komandant! O, hajte më se tosë, bej! E nusja! O, hajte më berru! He, pashtë të hajni! Preshtë të pjak e roni janë bihajt. Po që me morë nuzë, haqë i zëtë të vrafën. Po qka ki i marë ma zëma keqë? A nëne bre. Qo po me nëne tash bre? A su po ku që ish mu kajt nëne atë më bre. Po po që, po që. Hajt po s'kan reja. Kuku, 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 po tash mu i mi i dhoner. Kupa, e se hi unë për ty të hadreqi, ho. Aja, pas kam prisht trunin atë rehena! O, Mario, ma prekomendo... Aj, që u shtari jam, a po t'kujt kuku? A po t'kujtohet dhe sen? O, jo, me sen, s'pëm kujtohet kejt toka po m'zilet! Le, marë toka, s'o ka si të rëzbushtit vet, le toka në ti! Që li pun t'ua, kakët! O, ti mbëm prekomendant, a... A, t'ho, a po t'kujtohet, ma nesh... Ka ma t'i muja rol jam, tu kësuj gardhise, veni mam! Se t'kum pas në frang! Po dhe ti e ko i ri dhe ti këseshe ka jerë! Kush këse ke ka jerë? Kush këmë si ju në gardhice të halbë? Kush më t'is ke kësia? Kur, hec! Qysh ke kësia? Kush ke ishe të nash lija? Këseshe gardhin pa prekë, vëlla! Lihet këmë si hajtë e broa! A pesi gardhin dhe këseva! O, komandant bro! O, e pas kanë sako! O, më shkoj u shtoni! O, s'pedias ku jam, be! O, ku kemu konë që në kazermi, që komandon ti, që kazerma, beshe, tu do s'il kapojt e mire lijet. O, qao botash? Një tullë, o, kur gjokë? Që e valjoli ku ma, që valjoli, përshë, Saraunda, e? Saraunda, oh. E ku a Durësi. Ju kanë shku në atë, pas kanë rritë, pas kanë lomitë, o, më shka ju shtoni, pasha zote. Kënë për këshu shka për leqë e qenë? Ga ditu, ma shta përvoj më një e më s'ku... O, sen s'pi kujtu o ta. Ga ditu, para hecë! O, ti këqy shka për leca i qenë! O, nuk do ma qenë, shka duka te këj qenë kështu, resh për dy! Ti në për këqy se ma rejtë i leca i qenë shka për le! Ku ka ka duop, shka jo shtari, shka duka te këj qenë, nuk u qenë këj! O, më ka te këj se qita është jenë grue e me po të t'na pëhanë! Nuk më se harë më nuk u qenë aji! O, sa u shtura bre! O, më shka jo shtari, dhjetë ura, dhjetë! Ku, ku sa? Dhjetë! Po para një ore kemë nëmë për ku, po shpejt për shka vjetë, jo, no. Ku, ku pas për ty, ha, ja, më shkaj, ndisë u shtoj, ndisë. O, komandant, hajtë për vlovje, më shka mërmanuzën në të kujta 20 vjeta. Nuk, shkaj burë. Po, shushtrinë që shkaj. Masëm bam, bre, besëm ke brek në moral, stash, ku, ku. Hajtë për komandant. Rishtu, pusho, pusho, si të pas kanë shku në sjadisat. Kja, kejtë ka haqu me kujtes me sen, që, sen s'pë kujtuar. A po të kujtuar, no, ma bili. Jo, Allah, hes nona e ma si tra që nona jo të ka pak si në mjek në të që të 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 të
Po shkoj ta manosin shpinju pak shtu, vlavi jam. Ai, komandant. Valer rrugë se u budala ku, me kanë rej. Ej, stoj frulla. A shkoj. A? Shkoj ja? A, kom rajt dhe kom qkojt. Kanë thonë. Po George budal me sesh drejt, se mi zin, se më me shku në më mrej, po bajsoj më mljot, më mtesh. Shkën këta stafici, ta shmirë. Po shkën rëna sët, u shkoqa, u knoqa të rejt. A, va, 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 në e ta shkën. Pa, më sërë! Hajde, hajde, komandant, hajde! Hajde! Qo bon, komandant? Qo ki më qo bon? O, ta hong, dresi, në musën ta hong! Qo bon, komandant? O, tuk puta i krahi, o, rapi! Ha, më së batë tëf! Mirë për të rikë, avaloj që kjo më hronë për imam! He, he, diq! Diq, pasha zëtin! He, dhe, dhe, nosh, më ledes! Ashtu kështë diq me more! Se në halë kitë nga ma shgave të huja! Se s'pi kam në kombe shku me marë grunë të emë, vishti! Spira t'jirt! Që u për të të tash, gëdita, gëdita! Gjina, ja be gjina, valena. A dhe që një tërë pak të një majë, se t'je dho pak frim që të të kje. Ja! Që ty e për të zoshë shtu! Në rarë punës! Në rarë punës! Do e shpenzu komandantin! I poshtër, i paftyr, në zbejk! Kur? Zakonisht historit që përfundojnë me puthi e në të mira. Dramën e fundit që jetu lujt është kuzhina viktimave. Ti më na fol pak për dramën, po një kod gotë para kësoj drame nuk e qenë në teatr prej shfaqjes babaj. 3 vjetë. 3 vjetë. Ku në të shfaqje e ki pas një skenë qështu puthje teatrale. Po. Do me thonë shfaqja e fundit deri tash në kuzhinën e viktimave ka qenë babaj Strindbergut me regjitë Selamit Arakut, ku kemi qenë një kast i aktorve shumë i mirë, kemi kalu shumë mirë. Mirë po ku ti po dënë me dojlë, te puthja skenike. Po, në të shfaqje, onë dhe Dibran Tahiri kemi interpretu rolet burë e gru. Dibran Tahiri që lu në familje moderne. Po, kemi pas do thëtë, ka qenë një teme ronë, në fakt një tekst i ronë. Drita nështë të vonë gjako. Edhe që, ehe, nështë ta që po thumë, se rëzik. Ajo për njëma ka qenë një shfaqe me një tekst shumë të fuqishëm, që unë mendoj që në qëfar do periud dhe kohore që vendosët dvijet në skena i tekst, është gjithmonë e ka fuqinë dhe madhështinë vetë. Ka qenë një puthje skenike, që puthjet skenike jënë ndryshme nga puthja si që është puthja, dhe pse duhet të duket si reale. Nuk është edhe qa që letë për një aktor... Me më shef, që është bëhet, me dorë? Po, paka shumë. Me dorë, dhe më thonë pundorë është ta. Po, e gavrane që njësë, e që si ndisë, edhe që të në skenë. Jo, për një me, mirë po, nuk e di, kemi pas një bashkëpunim shumë të mirë, shumë ndërsjellë i gjithë ekipi edhe... Tash, minutat e fundit, në të ardhmen të uta, në të atër, modërim, muzikë tha jo që jo, në kafenin ton, apo producenta? Apo në krejt? Krejt ka pak. Krejt ka shumë, në fakt, se onë shpirtin e loqë aty, kur është në pytje puna, edhe kur e marrë një punë me shumë përgjegjësi. E besoj që e le shpirtin që aty koha punë, se por asë kërë në misjen e rëtë pa shpirt. Vala po, bashkë pa shpirt. Mirë po, e vërteta është që, jo që po e them, për me t'inglu si klishe, shablon, mirë po, për një me një shumë knatësit ma dhe prej punës temë, du profesionin temë, shumë aktrimin fillemisht, pasa edhe moderimin i cili krohat gjithmonë më ka ndihmu edhe për aktrim, e du skenën, edhe e kom ditë që shfëmi që e ardhme e jem kom e qenë e lidhën me skenën, dështë ta kjo kone edhe arsua pse gjitha këto milmesat e punës tonë kom dashtë t'i provoj, mirë po, po shpresoj shumë që edhe Spitalik si kom e pas një kom të mbarë,
ka me shku mirë, kemi u dëshmu edhe unë edhe dy bashkëproducentat tjerë si producent të mirë, suksesshëm, dhe është zoti, po shpresoj shumë. Për shkak se deri tash ka shku shumë mirë dhe gjitha predispozitat janë për me shku mirë, po shpresoj. Epizodi i parë, po shpresoj prapë po them. Mirë po, atë sa do të kem, sa të më jep zoti shëndet, fuqi me punu, do të punoj. Nuk do të ndalem, me të vërtetë. Shnet e lek. Që ato janë shumë rëndësi. Inshallah. Si kur të nërshot agati, mas në... Po shneta e para, definitivisht. Kjo ke sonë të meni të Uta Krasniqi, definitivisht ka vendos edhe ka po që zbën më konë vishmi televizion, vishë televizion publik, po duhet marrë të televizioni alternativ të televizioni më i mje këtë vejë. Na kemi bashkëpunu edhe ma herët me këtë vend, edhe me televizionin tjetë, edhe me Nistenishin, edhe me RTK-n, unë tri televizionit i du shumë, me triat këm pas bashkëpunim shumë të mirë. Ka imi shku ekipi jonë, po thëmi prallës, të Uten e kemi mrapa. Ka shke për sonte, e falenderojmë të Uten, ka shke për sonte, falenderit. Shumë falenderit, pun të marë. Topi endi. Sot më ik mu, pa malqojnë mjek rrë dhe pse më t'i jam rru. Edhe zi dritën bo të teta shetë se mos pi.